të qëndrimit politik, thua. Zhej, si shikon? Unë, kemi debatuar, kemi një tre vjeqë debatojmë për inqeneratorët, për mekanizmin, për inqeneratorët që janë, që janë. Nuk kemi një sondaj shumë interesant dhe mendoj që ja blenë për qëndrojme më shumë këtu. Gjaj që më bënë për shtypje, është një kontradikt shumë interesante. Herëmen, tek kjo vota partijake, ose vota e ndarë politikisht, e cila aferë mas aferë, apo skandali mas skandali, si voton. Gjithmonë, votuesi, si pas i sondazhi, dhe fakt dojë atë pyesja pak, votuesi për dëzë gjithmonë është i pak naqë, është negativ. Edhe kur fruti investigimit së pagut, apo i denoncimit së pagut, ka futur ministra socialisë më burë. Do më shumë. Dhe madje është më pak i skandalizuar ke rasti i dosjes Berisha Maltezi. Pra ke 55% të pra negativisht të kjo kolona, dhe ke më shumë negativ, ke sterilizimi, e ke përfu e saq negativ ke kjo policisë shtetit, dhe të këto tjatë pasë që janë inceratorë, janë 57, dhe 57. Dhe të sterilizimin ke, po metamorfozën, dhe ish klubin partizani dhe inceratorë. Tu ka një absurd. Si ka mundësi që zgjedhësi demokrat, si mbas të sondazhi, që nga një soj mërzit me spagun, edhe pse ka fut në burg të atë korruptuarit e qeverisë. Po tjetë këshu, rama është win-win në gjitha ndë. Është mërzitur se ka futur. Jo, mi po, të se thotë. Është mërzitur se ka futur, besoj unë kjo është perceptimi. Si e vjerësoni, si e vjerësoni punën e spag dhe imësot, lidhë me dosin e koncesionit së rizimit. Në të gjitha, ose, po mirë, si e vjerësoni punën e spag. Simetri, është simetri. Simetri, përqindje të vogla. Po jo, sa feri duha, se unë nuk e kuptoj. Nuk besoj që tjetë ka qipa mënqur votuës si demokrat. Për te i këti diskutirë... Ose u rrenë verberisht spagun dhe që të këtë bëj spagun, vez me tret kuq, asi vez, asi gjo, prape u rrenë. Ose është qëndrim politik që spagun zbën. Po mi qëndrim politik është i doktorit, i kupolis, po jo i një ju të